Një banesë kumbajsh në robat të përdora që përdore shqim përshqitje, është përfshirë nga flakët mëngjesin e së hënës. Gjarja ka ndodhur në zonën Alidemi në Krye Qytet, ku zjarë fiksit ka marrë një oftim se kishtë rënë zjarë në banesën e 21 vjeqarit Maren Gler Ramadani. Përveç dëmeve të shumë të materiale mësojt se i riu është dëmtuar dhe është transportuar për në qendrën spitalore universitare në Tereza, pasi ka marrë plak të rënda djegje në trup. Burime zyurtare bëjnë të ditur se vatra e zjarit ka ishë në vështirë për të lokalizuar, pasi si pasoj sa së madhe të robave, Flakët janë përhapur shpejt. Në vëndin e njëjarës kanë bëritur zjarë e tiranës, të cilët pas disa minuta shkan mundur të parandalojnë do një situat më të rezikshme, pas i godina i gjende shumë pra një pike karburanti. Ndërhyrëja në kojtyre ka mundur të shpëtoj jetën Ramadanit. Policia po punon për zbardhjën e plotër e të njëjarës.